Një ndërsfidat e cila vazhdon të jetë, madje këtë vit ka qenë edhe më e theksueshme, është problemi me energji elektrike, edhe përkundër përpjekjeve, do thotë edhe kërkesave tonë në rinon si kompani, por edhe të kesit dhe të qeverisë, duket që ky problem nuk zgjidhet dhe këtë vit na u ka dashur të investojmë një pajisje rreth 100 mijë euro vetëm për të stabilizuar, sepse edhe kur kemi rrymë, shumicën e rasteve nuk është rrymë stabile dhe shkakton avari të ndryshme në stabilimente dhe dihet që po ashtu domethënë problemet me energji elektrike shkaktojnë edhe rritje të kostos sepse aktivizohen gjenerator dhe gjenerator ton shpenzoi së paku 100 litra në orë dhe kjo sigurisht që është koste pothuajse pa përballueshme për kompaninë tonë.